1929. Gjatë luftës së ftohtë, të 12 vende nënshkruajnë traktatin e Atlantikut të Veriut, duke krijuar kështu NATO-n. 1968. Doron jetë në moshën 39 vjeçare pas një atentati Martin Luther King. Ai ishte një drejtues i shquar i lëvizjes për të drejtat civile dhe një laureat i çmimit Nobel për paqen. Vrasja e tij shkaktoi një zemërim të qerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 1975. Microsoft është themeluar si një partneritet mes Bill Gates dhe Paul Allen në Albuquerque të New Mexico. Korporata është një kompani amerikane e teknologjisë shumëkombëshe me selinë në Redmond, Washington. 2006. 4 prilli u aplikua si dita ndërkombëtare e vetëdijësimit ndaj minave pas vendimit të OKB-s më 8 dhjetor 2005. Kjo ditë ka për qëllim të rrisë ndërgjegjësimin mbi minat toksore dhe përparimin drejt çrënjosjes së tyre. 2009. Shqipëria mori pjesë për herë të parë si antare me të drejtat të plota e NATO-s në samitin që mbahet në 4 prill të vitit 2009, ndërkohë që më 7 prill në selinë e Aleancës në Bruksel u zhvillua ceremonia zyrtare e ngritjes së flamujve të Shqipërisë dhe Kroacisë në NATO.